Deri për kohën edhe për interesimin. Është edhe ne edhe obligat. Si e shkojnë punë? Mirë. Sukses në këtë mision. Shoj jetën e pavarësisë. Faleminderit, dashur. Faleminderit. Si kemi mirë. Zavit gashi ata që sigurisë. Na halos kemi ata që stara kësopë dhe një vjet. Po përshpresojmë se sa drejtimi me të Faleminderit që keni gjetur këtu. Është privilegj për ne, shumë faleminderit. Komunitetin shqiptare në Amerikës na në Kosovë kemi shumë. Kemi bërë për sakrificën, kemi bërë për punën, edhe kemi bërë për mundin. Na e dim që pa punën e ju, pa sakrificën e ju, na sot s'kishëm mujtë me gëzu këto raporte që kemi me Shtetet e Bashkuara të Amerikës.
edhe na nuk ishim mujtë sot me ardhë me gëzu pavarësinë edhe me gëzu ditë e lirisë në Kosovë. Andaj edhe sot e kemi obligim, edhe kemi detyrë me qenë edhe me nderu ata që kanë dhënë mas shumti, ata që kanë sakrificuar mas shumti. Edhe nderojmë punën e madhe që kanë bërë bashkëmoshatarët tanë, që kanë lënë një jetë mirë, edhe kanë sakrifikuar ato që mas shumti kanë sakrifikuar jetën e tyre. Po ne sot këtu njohim sakrificën e komplet e gjithë komunitetit shqiptar të Pavarësisë për punën e madhe që e kanë bërë edhe për punën e madhe që e kanë bërë. Faleminderit edhe ju dëshiroj me këtë rast edhe për Vjetorin, për Vjetorin e Pavarësisë, të nderu ata që kanë bërë sakrificën e madhe. Fjalë, në emrin e fjalës bashkë të varë, edhe dhe në konfliktit, kanë në rështë që edhe neve, edhe dëshmorët e fundit. Veç në njëftim shtuk, së kur ishte një njofën, këta jenë shqiptarët bataljonit adrefisit, që tre vlatët, Yli, Agoni edhe në njëtit, që kanë njëllë, edhe ndryshme në sile bashkimit Amerikës, që kanë bashku Sirje të bërët në njëtit, matë lirin armat nevëshme, për lirin edhe pavarësinë e Kosovës, edhe është një edhe nga shqiptarën të kemi preferimi edhe për kalumin tonë ndryshme, për edhe për punën rëndë të përmendojë për të aspektin shkëmë. Përmendojë edhe në mënën e bashkëve pavarësinë e Kosovës që shkëmë pjesë të bashkën të të përmanë në bashkën. Jo vetë në shansë e ka vërë. Për në apë që të të në bashkë, vetëm të të në bashkë. E vinë shpëndë, ku e tha gani jo shumë bukur, këtu është varë rështimi dhe vetimi. Mirë po i ke marrë që të tretë në biseda, kështu shoqërore, si unë si hysnio, që të shkojnë bile njeni, në mënyrën absolute, vetëm të tretë. Dikur u thamë bilet, haj dy njeni rënë, vetëm të tretë, kështu që shkun të tretë, ronë të tretë për atë vetë. Juve, zoti ambasador, faleminderit, ishtë privilegj edhe për neve që është në vizit. Kem pas edhe ambasador ma përpara këtu, po nuk e kanë bë gjestin human si kur ju që e bëtë sot, në 5 vjetorin e Pavarësisë. Ju faleminderit për prezencën shumë, kështu që mirë u pafshim gjithherën për vjetorit mira të rëndësishme për vendin. Faleminderit. Vëllezërit bytyqi kanë bë sakrificën më të madhe në mesin e shqiptarëve të Amerikës. Ata kanë dhënë jetën e tyre për atë deun edhe për lirinë që ne sot e gëzojmë në Kosovë. Ne kemi ardhur këtu që në këtë vend, edhe për këtij vendi, të shprehim falënderimin ton ndaj bashkëadhetarëve tonë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për punën, mundin edhe sakrificën që ata kanë bërë për këtë periudhë të kaluar, për me mri në një ditë kur Kosova do të jetë e pavarur, edhe kur ne do të mundemi të gëzojmë lirinë edhe zhvillimin e vendit. Ne do të vazhdojmë bashkëpunimin, edhe ju ftoj për një bashkëpunim më të ngushtë me ambasadën, me konsulatën New York, e cila edhe drejt për drejt mirët me punën me komunitet, me ambasadorin tonë shkëlqyshëm, me ambasadorin Sediu, edhe me punën edhe me stafin në ambasadës në Washington, që vazhdojmë punën ngritjen edhe mbajtjen e raporteve të mira me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe kultivimin e marrëdhënieve të jashtëzakonshme që kemi midis Kosovës edhe Shtetet e Bashkuara. Faleminderit. Për mua është nder i madh sot që të jem këtu, pranë rrezave tre dëshmorëve të kombit vëllezër Bytyqit, një shembull i nderit, i sakrificës për vendin, pikërisht sot për 5 vjetorin e Pavarësisë të shtetit tonë të ri, është, si të them, është një nder i madh, si thash edhe unë, si atashevi i parë i Forcës së Sigurisë Kosovës, pra këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që sot në njëjtën ditë kur pjesëtarët e Forcës së Sigurisë dhe gjithë populli i Kosovës ka filluar ditën duke bërë nderime pikërisht vepra dëshmorëve të kombit, edhe unë të jem këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të bënë nderin në respektin
këtyre që meriton më shumë duke sakrifikuar, duke dhënë jetën për vendin e Kosovës? Sot me datën 6 maj të shkurt, 2013, kemi ardhur këtu për nder të për vjetorit 5 pavarësisë Kosovës në nderim të dëshmorëve të kombit, vëllaznive Agron Mehmet dhe Ylli Bytyqi, cilët ishin ushtarë të ushtrisë ligjtare të Kosovës, të organizuar në kuadër të batalionit Atlantikut nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, cilët ranë dëshmorën në Kosovë në luftën e ushtrisë ligjtare të Kosovës. Për ne bashkëluftëtarët është një nder i veçantë që në datat historike të kombit tonë, sikur janë edhe 28 nëntori, edhe 17 shkurti, edhe data tjera, epopeja UÇK-s, edhe kohëve tjera të vim dhe të nderojmë ushtarët e rënë në tre vllaznë Bytyqi, që e dhanë edhe jetën e vet për lirinë, cilën edhe pavarësinë e Kosovës, cilën sot populli i Kosovës e gëzon. Është një rast i veçantë, sidomos për mua, që kom qenë edhe komandanti i batalionit Atlantikut, ta shpreh atë admirimin tam personal edhe të bashkëluftëtarëve për veprën e tyre, cilët edhe pse të lindur në tritun Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ju përgjigjen zërit adeut, edhe ju bashkuan radhët të ushtrisë ligjtare të Kosovës. Ka qenë interesante dhe është mirë të theksoj që këta vllazën, këta dëshmorë të kombit, në asnjë mënyrë nuk kanë pranuar të ndahen. Në fillim kur është bërë mobilizimi, edhe pse është kanë kërkesë e gjithë neve bashkëluftëtarëve që dikush të mbetet, po insistimi i tyre ishte që tret të vinë luftë, edhe fati deshti që të vinë, po edhe të mesin tret në luftë, që ishte një humbje e madhe, po njëkohësisht është një krenari e madhe që i kem pas kësi djem, edhe Kosova ka pas kësi djem, edhe kanë kontribu për lirinë edhe pavarësinë e Kosovës. Po ne ku ishëm më herët tu Royal Regency Hotel, në platformën e këtij hotelit, aty është bë rreshtimi dhe betimi i batalionit Atlantiku, cilin batalion e organizoi Fondi Vendlindja Rët, kështu që edhe tre vëllezër Bytyqi që prehen këtu në këto varresa, është bërë me qëllim që të jetë sa më afër vendit ku është dhënë betimi. Kështu që sot jem veç në prag të 5 vjetorit pavarësisë së Kosovës, ish më herët ambasadori i Kosovës në Washington këtu për të nderuar. Unë i thash zotit ambasador dhe ishëm mjaft privilegjuar me prezencën e tina, sepse ne nuk ishim mësuar më herët na vjen një ambasador nga Washingtonit, na nderon neve dhe të nderon tre vëllezër Bytyqi, normalisht që e meritojnë, kështu që ishte një akt, një punë shumë e mirë nga ai që ke. Si që pat deri tani jemi të varrezat e vëllezërve Bytyqi, tre ushtarëve të batalionit Atlantikut, të cilët po nga kjo zonë, pra jemi në Yonkers, ku këta janë të varrosur, dhe nga ky qytet u nisën së bashku me shumë ushtarë shqiptar amerikan për të luftuar, për t'u bashkangjitur ushtrisë ligjtare të Kosovës, dhe tani erdhi edhe ambasadori i Republikës Kosovës në Washington, zoti Hakan Ismaili, dhe i nderoi vëllezërit Bytyqi, duke ju sjellur lule këtu dhe duke i falenderuar këta dhe bashkëluftëtarët e tyre dhe ata që organizuan batalionin Atlantiku për luftën që kanë bërë për Kosovën dhe për kontributin e tyre të pandashëm për çlirimin e Kosovës. 5 vjetori pavarësisë Kosovës festohet edhe në New York, të organizuar nga konsulata e Republikës Kosovës, pikërisht nga konsulli i përgjithshëm ambasador
bekim se i diu, sonte janë mbledhur me qindra shqiptar amerikan dhe diplomatë huaj të cilët kanë ardhur për ta festuar 5 vjetorin e pavarësisë Kosovës këtu në New York. Zoti ambasador, si ndjeni veten 5 vite pas shpalljes së pavarësisë? Po është ndjenje veçantë që të kremtohet 5 vjetori pavarësisë së Kosovës në New York. Spori isha dashur t'ju falenderoj juve për pranimin tuaj, për intervistën dhe për faktin që i përcjellni aktivitetet e konsulatës. Ndjenja është e veçantë për shumë arsye. Spori ne kemi kremtuar, siç e thatë edhe ju, me prani të madhe të diasporës tonë dhe të diplomatëve. Po ajo që më jep emocion të veçantë është fakti që unë si ambasador kam kremtuar mesin e shumë ambasadorëve, që do të thotë në mesin e figurave të spikatura të diasporës tonë, të cilët për vite dhe dekada kanë qenë ambasadorë të vërtetë të Republikës së Kosovës. Atëherë ku Kosova jo që s'ka pas ambasador dhe ambasada, po nuk ka pas as liri. Kështu që është një kënaqësi e veçantë, një emocion e veçantë kur kremton mesin e njerëzve që kanë kontribuar jashtëzakonisht shumë që Kosova të jetë e lirë dhe pa pavarur. Kremtimin e bën më madhështor fakti që ne kemi arsye të kremtojmë, sepse për vjetorët zakonisht janë momente reflektimi kur duhet shihet të arriturat, sfidat, dështimet eventuale. Nëse kthejmë kokën prapa dhe shohim gjatë 5 viteve të kaluara, duke pasur parasysh sfidat me të cilat është ballafaqur Republika e Kosovës, të arriturat kanë qenë domethënëse dhe në shumë drejtime. Kjo duke falendëruar popullit të Republikës së Kosovës, institucionet e Republikës së Kosovës, diasporës shqiptare, kuptohet shtetet të mike në radhë pa Shtetet Bashkuara të Amerikës, të cilët kanë qenë dhe vazhdojnë të mbeten aleati kryesor strategjik i Republikës së Kosovës. Ju erdhët nga një shtet mik i Kosovës, siç është Turqia, dhe erdhët këtu në New York, në shtetin amerikan, dhe këta janë miqtan më të mirë. Si a shihni ndonjë dallim, a shihni përkrahjen e njëjtë sikur Turqia që po i bën integrimit Kosovës? Ne kemi kaluar, si Kosovë, si popull, kemi kaluar në vërtet vështira, siç e dimë ne të gjithë. Historia s'na ka trajtuar drejt, po kemi pas një fat madh, sidomos gjatë 2 dekadave të fundit, që kemi pas prapa vetes në mbështetje mish të fortë, shtetet që janë të forta jo të kuptim politik ose ushtarak ose ekonomik, po edhe kuptim të vlerave që i përfaqësojnë ato. Kuptohet Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë rolin themelor, kanë qenë shtylla kryesore dhe vazhdojnë të mbesin e përkrahjes ndërkombëtare ndaj shtetit të Kosovës. Mirë, po Shtetet Bashkuara të Amerikës nuk kanë qenë të vetme. Prapa përkrahjes amerikane apo asaj që ne e quajmë përkrahjet miqve ndërkombëtar, kanë qenë dhe vazhdojnë të jenë shtete tjera shumë të rëndësishme ku Republika e Turqisë është një prej tyre, padyshim. Kështu që domethënë ne kemi atë fat që kemi mbështetjen amerikane, kemi mbështetjen e shumë shteteve të Evropës, kemi mbështetjen e Republikës së Turqisë dhe kjo na leton neve, na lehtëson në ballavaqimin me sfidat të cilat vazhdojnë të na përcjellin. Na flisni pak për aktivitetin e konsulatës së përgjithshme të Republikës së Kosovës këtu në New York, përpos çështjeve teknike, sa punoni ju? Ne për shkak të pozicionit specifik që e kemi ndërkombëtar si shtet, me cili është pozicioni i përkohshëm kuptohet, domthon pozicioni jon i veçantë duke mos qenë shtet antar i Organizatës së Kombeve të Bashkuara reflektohet mbase më së miri në funksionet e konsulatës Republikës së Kosovës në New York. Kjo do të thotë se ne përveç funksioneve klasike konsullore, ku hyjnë domethënë shërbimi ndaj qytetarëve, shërbime tjera konsullore ndaj shtetësve të tjerë në raste të veçanta, puna me diasporë, me ekonomi, domethënë në dimensionin kulturor e kështu me radhë, përveç këtij domeni, përveç këtyre aspekteve, merremi edhe me Organizatën e Kombeve të Bashkuara dhe me misionet e huaja në Organizatën e Kombeve të Bashkuara. Pra, mbulojmë edhe këtë pjesë që është në rastin tonë, në fakt është një prioritet i dorës parë. Kështu që domethënë ky fakt që kemi funksion dual e bën punën e ambasadës sfiduese, mirë po është edhe motivuese sepse domethënë punojmë për jo vetëm që punojmë për shtetin tonë, por punojmë për një kauzë të drejtë. A nuk është vështirësuar pak situata pas emërimit Jeremiçit në OKB që është kryetari i Asamblesë Përgjithshme? A nuk është vështirësuar pak situata në raporte me OKB-n? Numri i njohjeve të pavarësisë Republikës Kosovës që nga koha kur ka marrë atë funksion ish ministri i jashtëm serb, jo vetëm që nuk është ngadalësuar, por është rritur. Tash çdo mend që ajo mund të jetë një pengesë
një pengesë shtesë, sidomos duke pasur parasysh jo vetëm shtetin për nga vjen mirë, po edhe personalitetin e personit fjalë, po rruga e integrimit të plotë të Kosovës në sistemin ose në familjen e kombeve të pavarura është rrugë e pakthyeshme dhe është rrugë e pandalshme. Jo vetëm ish ministri jashtëm sër paskur s'mund ta ndalë këtë rrugë. Kjo na lën të kuptojmë se ju po e krijonin një atmosferë që ndoshta vitin e ardhshëm apo pas pak vitesh Kosova do të jenë antare e Kombeve të Bashkuara. Që Kosova do të jetë antare e Organizatës së Kombeve të Bashkuara, aty nuk ka asnjë dilemë. Nuk është aq e lehtë parashikohen kufi kohor, mirë po, siç e thash, rruga e integrimit të plot të Kosovës në sistemin ndërkombëtar që do të kulminojë me antarësimin e Kosovës në Organizatën e Kombeve të Bashkuara është e pakthyeshme dhe pandalshme. Faleminderit shumë ambasador. Faleminderit edhe juve. Steve Kaufman, one of the greatest Albanian supporter. He's an Albanian American from the Bronx. Steve, what would you say for the 5th anniversary of independence? First of all, you're very kind to include me. I'm delighted and privileged. I think we have to remember two things. The strength that came from Adem Yashari, who sacrificed his life on March 7th, 1998, for Kosovo's independence, and we must remember the missing people, the 1,780 people who have been unaccounted for, and also Professor Ukshin Hoti. We must find their whereabouts, and if they're alive, bring them back. If they're not alive, we need to have some conclusion to their disappearance, to why they disappeared and what happened. This is a great day. And November 28th is a special day for all Albanians because that was the day Adem Yashari was born on, and also the day Skanderbeg liberated Krujë on November 28th in 1443. So these are good days in Albanian history, and this is a great day today. Thank you very much, Steve. Thank you. Here we have U.S. Ambassador to the United Nations, Ms. Ambassador Rosemary DiCarlo. She dealt a lot with Albanian cause also, and very helpful ambassador at the UN. So we want to ask Ambassador DiCarlo, how do you feel 5 years after independence of Kosovo, the country that you did so much for it? Well, first of all, I'm thrilled to see the celebration of the anniversary of the 5th year of independence of Kosovo. I think that Kosovo has come a very long way in 5 years. We're very proud to have been a part of helping Kosovo achieve the position it has now. It's so clear that institutions have been solidified, that Kosovo is working very, very closely with counterparts in the European Union on a way forward. Ambassador, nowadays is happening something new in Kosovo. Albanians and Serbs are having talks in Brussels. So how would you commend that? Would that be anything beneficiary for Kosovo, even if they didn't accept us the visa liberalization? So we can travel to Europe without visa. We don't have any benefit of it, and we're losing a lot, and we tolerating about northern part of Kosovo. How would you commend that? Well, first of all, I commend very, very strongly the leaders of Kosovo and of Serbia for participating in these talks. I think it is historic. I think it's instrumental. It's absolutely essential for Kosovo to normalize relations with Serbia. We are very close to Kosovo. We will always be close to Kosovo. But we know that Kosovo's future is part of the European Union. And this is an essential step on the path forward. I think it's very important. I think what has been achieved thus far is extremely beneficial to the people of Kosovo, all people of Kosovo. And I commend the leaders again, and I hope indeed that the way forward will be one that is constructive and productive, because I think it will, in the end, be very, very truly to the benefit of all people of the region.
U.S. foreign policy, did it change anything toward Kosovo after Secretary Clinton left? I think you're going to see that our policy is as strong as ever in support of the people of Kosovo. You know, we've had numerous now administrations that have had the same view and have provided the same support, and we certainly expect all of that to continue and to be a partner with you on the way forward. And in East Kosovo, in Preševa, Bujanovce and Medveja, there is close to the new conflict because Albanians their rights are being reduced from day to day, and they actually don't have another choice if Americans would not intervene diplomatically, I would say. Is there any choice to start anything from the U.S. foreign policy to change the situation in the place there? I think, frankly, I think that the talks that are taking place in Brussels, of which we are a part of, we are an active part of those talks, are going to help everybody in Serbia, whether it be Serbs or Albanians, and in Kosovo, whether it be, again, Serbs or Albanians or other ethnic groups, will help the way forward, and we are a strong supporter. I commend very strongly Baroness Ashton for what she has done and the time that she has devoted to this issue, and I look forward to really see more results from these talks in the future. Thank you very much, Ambassador. Thank you. Good to see you. Thank you. Pleasure. Good to see Thank you. Thank you. Bye-bye. It was Ambassador Rosemarie DiCarlo, U.S. Ambassador at the United Nations. Aktivisti mirënjohur shqiptar-amerikan, I cili me vite të tëra, me dekada të tëra veproi për çështjen e Kosovës, sot me siguri ndihet I lumtur për 5 vjetorin e pavarësisë Kosovës, ka ardhur nga shteti Connecticut për t'i përshëndetur shqiptarët këtu në New York dhe në konsulatën e Republikës Kosovës për t'i uruar 5 vjetorin e pavarësisë Kosovës. Është Fluturim Rizvani. Fluturim, si e ndjeni veten sot? Më të lumtur se asnjëherë, për një arsye se besoj që kjo fest mbas 28 nëntorit për kombin shqiptar në përgjithësi është festa më e madhe, domethënë më e lumtur për çdo shqiptar kudo që jeton. Mbas 28 nëntorit flas të 12-s, 17 shkurti është dita më e mirë për kombin tonë. Faleminderit, ju keni dhënë një kontribut veçantë, ju jemi mirënjohës se gjithmonë keni punuar, keni vepruar për çështjen e Kosovës, prandaj a vazhdoni akoma të veproni atje në shtetin ku deri tani keni vepruar? Po, absolutisht. Vazhdojmë, aktivitetet nuk janë duke filluar që nga shkolla shqip. Komuniteti Asam Prishtina është aktiv gjithmonë. Është shumë e rëndësishme të përmendim se çështja shqiptare nuk ka mbaruar. Kosova vërtet është e pamvarur edhe na gëzon gjithë neve, por janë treva tjera që kanë ngelur në okupimin e fqinjve tanë. Fatkeqësisht, kështu që besoj që ka nevojë komunitetet të jenë aktiv në gjitha drejtimet. Faleminderit shumë, Fluturim. Për Bashkim Kombëtar. Faleminderit shumë. Fluturim Rizvani, aktivist I njohur shqiptar-amerikan. Dhe ty, zotni Qazim, shumë faleminderit për aktivitetet tuaja. I falenderoj shpirtnisht. 5 vjetori pavarësisë të Kosovës këtu në New York u festua jo vetëm nga konsulata e përgjithshme, por nga komuniteti shqiptar amerikan. Patjetër të ftuar ishin edhe ish ushtarët e batalionit Atlantiku. Këtu kemi njërin ndër komandantet e parë të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, I cili ka shërbyer në rrafshin e Dugazhinit, pastaj ishte edhe komandanti I batalionit Atlantiku Gani Sheho. Gani, mirë se erdhët. Mirë se u gjetëm, faleminderit. Si e ndjeni veten 5 vite pas pavarësisë Kosovës? Po, natyrisht që ndihem mirë, natyrisht që kjo është një datë e shënuar, edhe aq më tepër më bën krenar për kontributin edhe personal të bashkëluftëtarëve të mi që e kemi dhënë për këtë ditë. Edhe ju uroj edhe shqiptarëve të Kosovës, por edhe gjithë shqiptarëve, se kjo është festë e gjithë shqiptarëve. Pavarësia e Kosovës është festë e gjithë shqiptarëve. Amaneti I dëshmorëve nuk po realizohet akoma, është domethënë akoma një sfidë e madhe. Shqiptarët akoma nuk I kanë fituar të drejtat e tyre, sidomos në luginën e Preshevës, në Iliri, në Çamëri. Çfarë mendoni ju si ish luftëtar I ushtrisë çlirimtare të Kosovës? Po unë si ish luftëtar I ushtrisë çlirimtare të Kosovës, ne në kuadër të ushtrisë çlirimtare të Kosovës e kemi pas dhënë betimin.
Dhe manej mas çlirimit Kosovës dhe mas arritjes pavarësisë, gjanat kanë ndryshu, po kanë ndryshu ma tepër te ata që merren me politikë, po jo te pjesa tjetër te ata që kanë me jashtë rrjedha politike. Unë besoj se ideali pa marrë parasysh me sfidat në cilat kalojmë edhe situata në cilat kalojmë ne këto vite, ideali do të realizohet pa tjetër. Jam shumë i sigur që shqiptarët është një proces natural, është një proces që askush nuk ka fuqi që do ta ndalë. Duket se në Kosovë nuk ka të ndalur gjykimi ndaj ish-ushtarëve të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Ata akuzohen për gjithçka, do të thënë vetëm pse kanë luftuar për çlirimin e Kosovës. Si e komentoni ju, si e ndjeni veten për bashkëluftëtarët tuaj të cilët vërtet po ndiqen në mënyrë më mezore qoftë nga Euleksi, qoftë nga institucionet e Kosovës. Si e komentoni ju këtë? Po, unë ndaj mendimin edhe me shumë njerëz tjerë dhe bashkëftetarë të mi që kanë thonë edhe në Kosovë, që i kom përcjell përmes media, mendoj edhe jam shumë i sigurt që këto janë gjykime politike, këto janë gjykime të padrejta. Sidomos kur është fjala për shembull për gjykimin, flasim për gjykimin e Fatmir Limajt, komandant Çelikut, i cili ta marrim si shembull gjykohet nga gjykata ndërkombëtare e drejtësisë, edhe shpallet i pafajshëm, plotësisht i pafajshëm, mandej gjykohet edhe në Kosovë shpallet i pafajshëm, dhe tash prap gjykohet, kjo t'jep me kuptu, po jo vetëm gjykimi i tij, po edhe gjykime tjera, ka qenë një fushatë e egër ndaj luftëtarëve të UÇK-s, që mendoj që nuk i shërben as bashkisë ndërkombëtare, po as institucioneve të Kosovës, edhe mu që kam bën përshtypje të keqe në këtë drejtim, bën përshtypje institucioneve të Kosovës që nuk reagojnë ma me zonë në këtë drejtim, po vetëm deklarohen ashtu, nuk përzihem drejtësia, nuk është çështje drejtësisë, se drejtësia duhet ta thotë fjalën e vet, po në këto gjykime mas paku ka drejtësi, jam i sigurt në këtë dhe koha do ta dëshmoj këtë. Ju keni studiuar juridikun dhe me sa po duket dhe ju shihni vetë që ma shumë janë duke u dënuar ish-ushtarët e ushtrisë qëllimtare të Kosovës me kodin penal të Jugosllavisë. Cilja do të ishte thirrja e juaj në emër të ushtarëve të batalionit Atlantiku për gjykimet që po bëhen ndaj ushtarëve të ushtrisë qëllimtare të Kosovës në Prishtinë? Unë po nisem nga një parim në drejtësi që thuhet se më drejt është që të lirohen 100 fajtor se dënohet një i pafajshëm. Edhe unë nëmën edhe timin personal, po nëmën edhe të bashkëluftëtarëve, i ftoj ata që e ndajnë drejtësinë edhe ata që kanë ndikim në drejtësinë, që vërtet ti thuhet një herë përgjithmonë stop kësaj gjëtie çtriga ashtu që quhet ndaj ish-luftëtarëve të lirisë. Lufta e ushtrisë qëllimtare të Kosovës ka qenë luftë e drejtë, edhe duhet ta pranojnë dhe ta përshëndesin gjithë shqiptarët, se është vlerë gjithë shqiptarëve. Në këtë drejtim njerëzit sa më herë që e kuptojnë është më mirë. Faleminderit shumë, ishte Gani Shehu, ish komandanti i batalionit Atlantiku, po ka qenë edhe komandant në zonën e Junikut. Gani Shehu, një luftëtar i cili nuk e ndali luftën kurrë dhe një intelektual i cili tani e udhëheq edhe shoqatën Atlantiku këtu në New York dhe punon pa ndërprerje për sensibilizimin e çështjes së shqiptarëve të shtypur, sidomos ata të Luginës, Preshevës dhe Xhetio. Faleminderit shumë Gani. Faleminderit për juve. Jam shumë i lumtur që Kosova i ka mbush 5 vjetë, tash ka fillu të hecen me këmbë të veta, edhe jam i lumtur që jemi në New York këtu me shumë miq edhe dashamir, edhe takuam disa shok të mi që i kam prej gjatë kohë këtu në New York, që kanë qenë, si thonë, kurizi
që ka ndihmu në Washington, ka ndiku Bill Clinton të gjuhë Serbisë dhe të fitoje pavarësinë Kosova. Përshëndetje për gjithë shqiptarët e Kosovës, urime 5 vjetorin e pavarësisë, uroj që vitin që vjen të gjej Kosovën më të lumtur, me ekonomi më të zhvilluar, me pusime më të mëdha, me popullat e cila do të jetë e kënaqur, kryesisht në përparim në gjitha aspektet. Në 5 vjetorin e Kosovës ndjehem shumë mirë, jam për herë të parë në New York, për të kremtuar kuptohet një përvjetor të Kosovës. Është një ambient i këndshëm. Ladies and gentlemen, it's a real honor and personal pleasure to have this celebration here in the United States. My first as an ambassador and the first of Kosovo as a fully sovereign country. Last September, we marked the formal end of international supervision of our independence. It ended with a fitting event in Pristina ahead of its schedule and with confirmation that Kosovo has fulfilled its international obligations in front of the group led by former President Vjetori that recommended a comprehensive package for the final status of Kosovo as an independent, multi-ethnic state where protection of human, ethnic and religious rights are at its core. Last year we have taken a number of recognitions to 98 and we are witnessing a growing understanding of the context in every continent. We'll see the results of these conversations and these understandings in the weeks ahead. Also, last year, we were invited to join EBRD, a very important step on the economic development area. These celebrations are also great moments to look back and recognize the work, dedication, and sacrifices for freedom and independence. Here in the US, we recognize the tireless work of many Americans, many individuals, as well as American leaders, politicians of the both sides of the aisle who came together and reversed the trend of suffering and destruction. We also recognize the work and sacrifices of our Albanian American community that has invested with all their means to build meaningful relationship with the US political system and political people. The partnership they started and built, we shall continue to nurture and cultivate together. But also, it's a great moment to look forward and the path ahead. Full international participation and Euro-Atlantic integration remain the top priorities for Kosovo.
On the EU front, we expect soon to be on the white Schengen list and with signed stabilization and association agreement that will initiate our way towards the EU. The confirmation by NATO of full operational capabilities of Kosovo's security forces and implementation of security sector review findings, which is being done in partnership with the United States, will help build stronger ties with NATO and get us closer to it. We want to make Kosovo and its forces a guarantor of regional peace and see them side by side with Americans and other allies whenever their services are required. We understand that road to Euro-Atlantic integration will not be easy, nor will it be fast, but we count on support of our friends and allies to be successful. And this is why there is a new relationship that we are very proud of, that we have created here in the United States. And the one that we are building with, this is the first new relationship with the United States in the new era, a non-emergency and in the peaceful times. We hope it to grow into true partnership in which we also plan to give back. National Guard Partnership Program, this is what I'm talking about, between Iowa National Guard and Kosovo Security Forces, is one of the most active in National Guard today. I should mention the Warrior Leader Program, by my understanding, the largest NCO training initiative designed to strengthen skills of KSF non-commissioned officers. But this is not the only one, there is much more to that. And under the leadership and the vision of General Orr, whole of Iowa, whole of Kosovo, and support from the rest of Iowans and support of Kosovars, we are hoping to expand this wider into our society. As the first exchanges took place, we also had visits by our President Yakhyaga in Iowa earlier last year. We are also looking forward to host Governor Bradshaw in Pristina, where further partnership will be discussed. So far, we have identified education, agriculture, health, and business development where partnership are feasible and welcome. Around General Orr's mantra, we are hoping for very close cooperation on many areas and view this relationship as an important pillar of Kosovo-American relations. At the end, I want to thank again U.S. government and its people for its support, as it was reiterated recently by President Obama and Secretary Kerry on the occasion of our Independence Day, and in this key transitional phase that Kosovo is going through. On that note, I would like to invite our colleague and friend, Jonathan Moore from State Department, to say some words. Mr. Ambassador, congratulations. Thank you for the opportunity to be here today. I will try to be brief, but as you pointed out, this is a very special occasion. Congratulations to you at the beginning of your tenure as an ambassador here in Washington. We're very pleased to have you. Congratulations as well on the supervised independence in September, as you said. And congratulations and support from us for all the work that still lies ahead. Before I read the message from President Obama to Kosovo, I will just make a very quick personal aside. I've had the opportunity as an employee of the State Department for now over 20 years to engage with the people of Kosovo. This is a newspaper from December 1994 when a much younger Jonathan Moore was the entire welcoming party at Dulles Airport for a gentleman by the name of Ibrahim Rugova. Someone whose memory we continue to honor. I've had the privilege over the years to work with the late Qazim Doda, to work with Adida Tahiri, now Deputy Prime Minister of Kosovo, and of course an outstanding team of people at the State Department, some of whom are still diplomats, some of whom have moved on to better things. I'm very honored that Ambassador John Menzies is here this evening, one of my first mentors and people who told me everything I know about the Balkans, and then a little bit besides that I may have forgotten over the years. But again, congratulations to you. You have our support. We're looking for more recognitions in 2013. That work is continuing. And now, ladies and gentlemen, a message to President Yayaga from President Obama. Dear Madam President, I extend my heartfelt congratulations to you and the people of Kosovo as you celebrate the 5th anniversary of your country's independence. This past year has been a particularly significant one for Kosovo.
Your country made historic strides in realizing the end of supervised independence and joining the European Bank for Reconstruction and Development, though there is further work to be done. Kosovo has moved forward in consolidating democratic institutions, strengthening the rule of law and the economy, and developing a more tolerant, inclusive, and multi-ethnic state. There has also been progress in the dialogue with Serbia, leading to further steps towards the normalization of relations that will benefit the people of Kosovo, your neighbors, and the broader region. The United States is proud to be your close friend and partner, and we remain committed to our common goal of seeing Kosovo secure its rightful place in an integrated, democratic, and prosperous European future. We admire the progress that Kosovo has made in your first 5 years of independence, and we look forward to working with you to achieve much more in the years to come. Sincerely, Barack Obama. Thank you again for joining us. And as we say in Pristina, Zua.
Ambassador, lately in Preševa, Bujanovac and Medveđa, the situation is unpleasant. There, the Serbs are using also their power, their force, and bringing more gendarmeria, their police forces and military forces, and also what happened with the monument that they have there, they had in Preševa, so they removed it, and they are provoking to a new conflict in Preševa, Bujanovac and Medveđa. What would be your comment, since you have enough experience in Kosovo before and during the war in Kosovo, and after the war, of course? Well, my experience with disagreements between a Serb government and the people that are living under their control was not a very pleasant one. I saw how the Serb government in Belgrade treated the 90% of the population of Kosovo that were Albanians. So this other group of Albanians living now under the control of the government in Serbia, in Belgrade, you know, I really worry about them. I think they have to be very careful because I know what governments in Belgrade are capable of. I would say that, you know, if the Serb government in Belgrade really wants all of its citizens to be loyal to the government, to be loyal to the country, they have to treat all people the same. They can't treat people on the basis of their ethnicity, which is obviously what they're doing in the Preševa Valley. I've often said, you know, if the Serb government in Belgrade had treated the Kosovars, the Albanians in Kosovo, as they were treating Serbs in the country, they would never have had this incredible conflict that they had in the 1990s. I'm just hoping that the government in Belgrade understands that they have to treat all their citizens of all ethnicities as loyal citizens and not treat some as though they are somehow not first-class citizens. That's a big mistake on Belgrade's part. I'm hoping that the people in the Preševa Valley understand this, make their demands, make their political demands, make their social and economic demands of the government, and if they're not treated the way Serb citizens are treated, then they have to complain. They have to do something about it. What is your comment on the talks between Pristina and Belgrade that are happening nowadays? Should they include Preševa Valley situation? To answer your second part of your question first, yes, obviously if they're sitting down to talk about relations between Albanians and Serbs, they obviously have to talk about those Albanians who are now living under Serb control. But in terms of my opinions of where the talks are going, I'm not very optimistic. You know, I've watched for, what are we talking about now, 13 years, in which Belgrade has just not given an inch. They are not serious about negotiating differences. They just want to dominate the talks and get their position. It's either their position or they're not going to go along. So I'm not very optimistic about the talks per se, but if they're having talks, they should certainly talk about the Preševa Valley. Should U.S. foreign policy change a little bit toward the Albanians in East Kosovo or Preševa Valleys, a little bit changing to make a demand on Serbian government to do some changes there and to stop the pressure against Albania? I would like to see any time the American government sees that the government in Belgrade is not treating all the citizens of Serbia as equal, that they should voice their concerns. They should talk about it. They should act on it, and let the world know that they're not going to tolerate the same thing that was done in Kosovo by the Serbs. That they really have to tell the government in Belgrade, we expect that all citizens of Serbia are treated equally.
You know a lot about the war in Kosovo, and you were there where the war was happening, and nowadays you have ex-KLA members are being jailed in Kosovo. It was Fatmir Limaj and his comrades, is also now the group from Lapi, Commander Remi and other commanders around Lapi area. So what do you think? Is this fair enough, because they had before this same court? Yeah, well, you know, when you look at the results in The Hague, say, of trials against Albanian commanders, Commander Ramush, Fatmir Limaj, they went to the Hague, they spent years there, they went through long, involved trials, and they were declared innocent. The trials that are sort of coming to bear in Kosovo, for instance, of Fatmir Limaj, is more got to do with internal things to Kosovo, post-war things, I think, rather than what happened during the war. I think what was, you know, the prosecutors in The Hague tried everything they could to come up with evidence proving that Fatmir Limaj was a war criminal, Ramush Haradin was a war criminal, and they failed miserably. Why? Because they weren't war criminals. What's happening now in Kosovo now is more looking at different types of accusations. You know, and as long as the people who are brought before justice in Kosovo receive a fair trial, then fine, I'm for it. But I was very upset with what The Hague was doing, trying to show some balance between the war criminals from Serbia, you know, who did such horrible things, and 2 or 3 commanders from the KLA who they wanted to show some sort of balance, and that's not what justice is about. And now in Kosovo there is no Serbian criminal, even if we still are missing about 2,000 people, 2,000 Albanians, and we lost 13,000, and we have about 20,000 Albanian women were being raped. So is nothing happening against Serbian? No, there were real, you know, the balance of who was committing war crimes during the conflict in Kosovo, overwhelmingly on the side of Serb military security forces, and doing it with all the powers of a government. You know, and the KLA was out in the hills with none of those powers of government, and to accuse them of having, you know, committed a few incidents and trying to balance that against the massive crimes that were committed by Serb security forces, I think is ridiculous. And I think The Hague has finally come to understand that. But still in Kosovo, inside they are putting them in. Yeah. So you disagree with this, what they are doing? I'm going to wait to see what they do in the way of prosecutions, if they really process these cases under the rule of law, under some system of justice. But if any of these things are being done for political reasons, that's not the way you get justice. Okay? Thank you very much, Ambassador. My pleasure. Thank you. Always a pleasure. Ambassador Walker, one of the biggest helper for Albanian cause. Thanks.